إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Falënderimi i takon Allahut subhanehu ue teala, Atë e falënderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatet dhe selamet tona ia dërgojmë dashurit tonë Muhammedit sallallahu alejhi ue sellem, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, nuk ka dyshim se prej gjërave negative, prej dukurive të këqija në mesin e njerëzve, prej gjërave të rrezikshme që dalin nga gjuhët e njerëzve në mesin e shumë atyre është edhe shpifja që bahet e njeriut ndaj njeriut, e vëllaut ndaj vëllaut, e besimtarit ndaj besimtarit, duke mos pasur kujdes duke mos e vërtetuar atë, duke e thanë një gjë e cila ndoshta është gënjeshtër, e cila nuk është e vërtetë, duke e thanë atë mbi nderin e të tjerëve. Shpifja ndaj të tjerëve është një prej gjunaheve të mëdhaja ndaj Allahut azza wa xhel. Megjithëse shpifjet mund të jenë të ndryshme në jetën e njerëzve, në mesin e tyre, Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem tha, Prej shpifjeve ma të mëdhaja që i ban njeriu është nëse ai thotë babë apo prind dikujt të cilin nuk e ka prind. Prej shpifjeve ma të mëdhaja në dunja është që njeriu ta llogarit prind, ta thret në emër të babës, në vend të babës së tij dikan tjetër. Gjithashtu tha, Prej shpifjeve më të mëdhaja në mesin e njerëzve është që njeriu të thotë kam pa një gjë andër, të ju tregon të tjerëve, kinse e ka pa një andër të tillë, ndërsa ai në realitet nuk e ka pa atë fare. Dhe e treta, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe nga shpifjet më të mëdhaja është që njeriu të thotë Ka thanë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kështu edhe kështu për t'u argumentuar, ndërsa në realitet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka thanë fare. Këto mund të jenë shpifje të ndryshme në mesin e njerëzve dhe shumë shpifje tjera që mund të përhapen në mesin e tyre, e që rreziku i tyre është i madh. Për shkak të shpifjeve ka ndodhur që njerëzit të përçahen në mes vete. Për shkak të shpifjeve ndodh që njerëzit të ndahen, të urrehen në mes vete. Mund të prishet vëllau me vëllaun, mund të prishet familjari me familjarin, mund të ndahet burri edhe gruaja, mund të urrehen njerëzit në mes vete, mund të arrijë deri në fesad në mesin e tyre, mund të arrijë deri në pasoja të mëdhaja dhe në fund e gjithë ajo mund të bazohet në një shpifje. Andaj njeriu duhet të ketë kujdes, andaj besimtari duhet të ketë kujdes nga ajo gjë të cilën e përcjell, ndërsa as nuk e ka parë, as nuk e ka dëgjuar, as nuk e ka vërtetuar, mirëpo duke mbledhur fjalët e njerëzve të kota, të cilat ndoshta fare nuk janë të vërteta, e plason një shpifje ndaj vëllaut të tij, ndaj motrës së tij, ndaj besimtarëve, ndaj njerëzve të ndryshëm. duke mos pasur kujdes fare. Kështu ndodhi me një njeri i cili kishte jetuar para nesh, para këtij ummeti e që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na njoftoi me rastin e tij. Tha ka qenë një njeri i cili ka qenë shumë i devotshëm, i cili ka qenë musliman i mirë, besimtar që ka frikë Allahun azza wa jall, e kanë quajtur Xhurejxh. Xhurejxhi ka qenë prej njerëzve të devotshëm në kohën e tij. Aq ishte i devotshëm saqë e kishte ngritur një kasoll, ngritej mbi te dhe i bante ibadet Allahut azza wa jall, vetëm falej, bante dhikër, bante ibadet, bante dua, duke qëndruar larg prej njerëzve. Një ditë prej ditëve, shkon nana e Xhurejxhit dhe e thret atë nga poshtë, O Xhurejxh, ndërsa Xhurejxhi në namaz duke u fal, në namaz thotë me vete, Subhanallah, a namazin, a nanën? Nana e pret atë, mirëpo Xhurejxhi nuk përgjigjet e vazhdon namazin. Një ditë tjetër vjen nana përsëri, o Xhurejxh, mirëpo Xhurejxhi përsëri në namaz, Subhanallah, a namazin, a nanën? Namazin përsëri e vazhdon namazin, herën e tretë vjen nana e thërret dhe e sheh që Xhurejxhi nuk i përgjigjet, duke mos e ditur arsyen e tij, nana bën dua dhe lutet, Allahu ta mundësoftë t'i shohësh fytyrat e lavireve. Allahu ta mundësoftë t'i shohësh fytyrat e zinaqareve. Subhanallah, nana largohet, mirëpo duaja pranohet. Xhurejxhi në kasollen e tij duke ba ibadet. Njerëzit flasin, çfarë njeriu i devotshëm Xhurejxhi, çfarë muslimani i mirë, paraqitet një lavire. Thotë, a doni ta provoj? A doni ta provokoj? A doni ta shihni sa është i vërtetë imani, islami, ibadeti i Xhurejxhit? Shihni atë, shkon lavirja në kasollën e Xhurejxhit, i afrohet atij, e provokon atë, mundohet që ai të bie në zina me këte, mirëpo Xhurejxhi i palëkundur fare, njeri i cili ka frikë Allahun azza wa xhel, nuk lëkundet, mundohet disa herë, mirëpo nuk ia arrin qëllimin, atëherë çka ndodh, një lavire e tillë, kalon në një vend pranë një bariu, bën zina me te, kalon një kohë, derisa vjen momenti që kjo lavire të lind fëmijun e saj, e sjell atë para njerëzve. A e shihni këtë fëmijë? Po, ky fëmijë është i Xhurejxhit. Subhanallah, deri ku ka mundësi të arrijë shpifja e njerëzve? Deri në çfarë shkalle, për çfarë arsye, për ta turpruar dikand, për ta nënçmuar dikand, për ta korit dikand, e për arsye të tjera të ndryshme që vijnë nga shejtani. Njerëzit janë në gjendje të bëjnë çdo gjë kundër dikujt me arsyet e tyre. Ky fëmijë është i Xhurejxhit. Xhurejxhi i cili paraqitet i devotshëm, subhanallah, paramendoje veten, paramendoje në këtë kohë, paramendoje në këtë zemanin tonë të përhapjes së lajmeve të pavërteta nga gjitha anët, ne si musliman, si besimtar sot, si do të silleshim? Nëse në vendin tonë një musliman i mirë përhapet lajmi që ka ra në zina dhe dhe në fund e ka një fëmijë nga imoraliteti, çka do të thuash ti si musliman? E ban filani. Ka që paraqitet ky që deri dje paraqitej i devotshëm a e kemi ditë ne që ky do të del në fund ndryshe. E kështu me radhë, fjalët e njerëzve të pakujdesshme, fjalët e njerëzve të cilët nuk kanë frikë Allahun Azza wa Jall dhe ja dëshmitë. Subhanallah, në disa raste njerëzve ju tregon ajete, ju tregon hadithe, mundohen të të tregojnë përralla. Një ditë prej ditëve dikush më thotë mirë, po ama, ama pa hangër hudër nuk të vjen era. Subhanallah, ti i tregon ajete, ai të tregon përralla të kota, gjëra muhabete të dobta, o vëlla, o musliman, ka thënë Allahu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a e ke pa me sytë e tu? Jo. A e ke dëgjuar me veshët e tu? Jo. A e ke vërtetuar një gjë të tillë? Jo. Si ka mundësi që të shpifësh në nderin e dikujt? Në nderin e një muslimani, në nderin e një muslimaneje, për gjëra të randa, gjëra të kota, të cilat nuk qëndrojnë fare. A e shihni dëshminë? Cila është dëshmia? Gruaja e cila e pohon se ka ra në zina, jo vetëm kaq, edhe fëmiu, shiheni fëmiun i cili është i gjë i Xhurejxhit, erdhën njerëzit me vrap duke arritur në kasollën e Xhurejxhit dhe pa e vërtetuar fare, pa u interesuar fare, pa e pyetur fare, ia rrëzuan kasollën, ia rrëzuan shtëpinë. Subhanallah, çka ka ndodhur? O Xhurejxh, mjaft ma. Doli në shesh fytyra jote e vërtetë, ti je zinaqar, ti na ke mashtruar neve me ibadet, ama ne sot e kuptuam kush je ti, ia rrëzuan shtëpinë. Subhanallah, çka ka ndodhur, ti ke ra në zina me këtë grua dhe ky është evladi jot. Ky është fëmiu im, subhanallah, silleni atë. Mirëpo njeri i devotshëm, Allahu të devotshmin nuk e humb, Allahu të devotshmin nuk e korit, megjithëse në dunja mund të sprovohet, mirëpo në fund nuk turprohet, ia sollën fëmijën, ky fëmijë është i imi, thanë ky është i joti, Tha Pejgamberi sallallahu alejhi sellem, e shtypi Xhurejxhi në barkun e fëmijut dhe i tha, Ja gulam, men ebuk? O djalosh i vogël, o fëmijë, oj foshnje, kush është baba yt? Subhanallah, foshnje, fëmiu foli. Allahu ia mundësoi fëmijut që të flet duke thanë, baba im është filan bariu në filan vendin që është duke i rujt dhentë, ti nuk je baba im. Subhanallah, atëherë njerëzit e kuptuan, atëherë njerëzit u turpruan, atëherë njerëzit kërkuan falje dhe thanë, o Xhurejxh, na e ban hallall shtëpinë, kasollën që ta rrëzuam, do ta rindërtojmë edhe njëherë mirëpo, Do ta ndërtojmë nga ari, do ta kthejmë kasollën prej ari, se ne kemi qenë gabimtarë, ne kemi qenë fajtorë. Tha nuk ka nevojë prej ari, ndërtojeni ashtu si ka qenë, të vazhdoj në ibadetin tim ndaj Allahut Azza wa Jall. Shpifjet janë të rrezikshme, besimtari nuk duhet të bie në ato gabime, nuk duhet të bie në ato gënjeshtra, nuk duhet të bie në ato sprova, në ato fitne, duhet ta ruan gjuhën e tij, ngase rreziku është prej në dunja, e në ahiret, e në ahiret, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e thot një gjë kundër një muslimani, e cila nuk është e vërtetë, e thot një shpifje kundër dikujt, nuk është e vërtetë, Allahu do ta hudh në xhehenem, në langun dhe në qelbin e xhehenemlive, do të qëndron në xhehenem deri të pastrohet prej asaj shpifje, megjithëse ka shpifje të cilat dalin të vërtetat e tyre në dunja, ka shpifje që nuk kuptohen asnjëherë, mbeten që të dalin para Allahut Azza wa Jall, mirëpo shpifësi në dunja e ka rrezikun e madh e në ahiret dënimi i tij është edhe më i madh. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na i ruan gjuhët tona, Allahu të na ruan nga shpifjet, Allahu të na ruan nga gënjeshtrat, Allahu të na ruan nga gibeti, Allahu të na ruan nga nënçmimet, Allahu të na ruan nga përgojimet. Lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na ban prej atyre që ecim në rrugën e pastër, në rrugën e Kur'anit, në rrugën e Sunetit, në mendimin e mirë ndaj njëri-tjetrit. Lusim Allahun Azza wa Jall, muslimanët kudo që janë Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tanë Allahu t'i pasuron, të sëmurët tanë Allahu t'i shëron, të vdekurit tanë Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i Tij të na shpëton, në Xhennetul Firdeus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.